Ndeshja Shqipëri-Izrael është zhvendosur nga qyteti Shkodrës natën e Elbasanit për arsye të forta sigurie. Burimet e ABC News bën me dije se zhvillimi i këtij aktiviteti sportiv mund të kërcënohej nga akte terroriste ekstremiste dhe vendodhja e stadiumit Loro Boriçi në një zonë të rrethuar nga shtëpi banimi dhe rrugica të shumta nuk ofronte garanci të plota për sigurinë e njerëzve gjatë ndeshjes së futbollit që do të luhet këtë të shtunë. Lajmi i zhvendosjes së ndeshjes në Elbasan Arena është konfirmuar zyrtarisht nga Federata Shqiptare e Futbollit, duke lënë të kuptohet se janë motivet e sigurisë ato që kanë sjellë këtë lëvizje. Sipas ekspertëve të sigurisë, stadiumi i Elbasanit është më i kontrolluar dhe masat e sigurisë janë plotësisht efikase atje. Por çfarë ka qenë ky kërcënim apo sinjal për akte terroriste që ka detyruar këtë mas të jashtëzakonshme, 3 ditë përpara takimit Shqipëri-Izrael? ABC News ka mësuar se prej disa kohësh, agjentë të Shërbimit Informativ Shtetëror të Prokurorisë për Krime të Rënda dhe shërbimeve partnere kanë përgjuar dhe mbajtur nën vëzhgim një celulë të dyshuar ekstremiste të lidhur me ISIS. Një pjesë e kësaj celule u godit pak ditë më parë duke arrestuar disa persona, të cilët thuaj se kishin planifikuar aksione terroriste në Shqipëri. Pikërisht operacioni i fundit i policisë dhe prokurorisë për krime të rënda, të cilët arrestuan 4 persona besimtar musliman, të dyshuar si pjesë e një celule ISIS në Shqipëri, duket se është i lidhur me zhvendosjen e ndeshjes për eliminatorët e botërorit. Burimet e ABC News thanë se arrestimi i Yrgys Faslis, Bekim Protopapës, Xhezair Fishtit e Medat Hasanit erdhi pas dyshimeve se këta të fundit po organizonin një sulm terrorist gjatë aktivitetit sportiv që do të bëhet të shtunën në Loro Boriçi. Një akt i tillë mund të ndërmerrej ndoshta i nxitur nga prania e sportistëve hebrej në Shqipëri si një hakmarrje simbolike e terrorizmit islamik ndaj shtetit të Izraelit. Kjo simbolik i ka shtuar më shumë dyshime dhe verifikime të institucioneve të sigurisë, të cilat kanë vendosur zhvendosjen e ndeshjes. Burimet thanë se nga materialet të Shërbimit Informativ Shtetëror, i ndihmuar dhe nga agjencitë e huaja të spionazhit, kanë referuar informacione se 4 të arrestuarit në Shqipëri, në bashkëpunim me 7 persona të arrestuar në Kosovë dhe disa të tjerë në Maqedoni, po planifikonin një sulm me shpërthim jashtë stadiumit Loro Boriçi dhe më pas me armë zjarri gjatë ndeshjes Shqipëri-Izrael. 4 të dyshuarit në Shqipëri po hetohen për akuzën e akteve terroriste të mbetur në tentativë, pasi janë krijuar dyshime të arsyeshme se kanë bërë disa veprime konkrete për të finalizuar sulmin me eksploziv dhe më pas me armë. Këtë sulm, grupi hetimor thotë se e kanë të koordinuar dhe me disa shtetas të tjerë, të cilë gjithashtu janë në hetim në Kosovë dhe Maqedoni. Personat në fjalë kanë qenë në vëzhgim dhe përgjim prej disa kohësh, por shkak për ndërhyrjen dhe arrestimin e tyre, mbrëmjen e së premte së kaluar, është bërë frika ndonjë incidenti të mundshëm terrorist gjatë meshës së lumturimit të 38 martirëve të kishës katolike në Shkodër. Kjo frikë, siç duket, ka qenë edhe arsyeja që në ceremoninë në fjalë të mungonin disa krerë të institucioneve shtetërore. Gjithsesi, ABC News ka mësuar se masat e sigurisë në Elbasan do të jenë tepër të larta dhe forcat e shumta të policisë dhe shërbimeve sekrete do të garantojnë zhvillimin normal të ndeshjes së futbollit Shqipëri-Izrael.